Kuvendi i Kosovës sot ka diskutuar për mbajtjen në arrest nga autoritetet franceze të ish-kryeministrit të Kosovës zotin Ramush Haradinaj. Për diskutuar rreth asaj se çfarë është folur sot në kuvend, e kam të ftuar deputetën Enisma për Kosovën Shukrije Bytyçi. Zona Bytyçi, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Çfarë u tha sot në kuvend, çfarë mund bëj kuvendi për këtë rast? Unë shumë shqetësuese që ne tani sot po diskutojmë për arrestimin e dytë të zotit Ramush Haradinaj, por nuk është edhe vetëm Ramush Haradinaj që është arrestuar jashtë kufive të Kosovës me fletë arrestet të Serbisë. Për neve kjo është shumë shqetësuese për faktin që qeveria e Kosovës nuk ka bërë thuja asgjë në këtë drejtim. Edhe më shqetësuese janë deklaratat e ministrit të punëve të jashtme, ministrit të drejtësisë që kemi bën këto, kemi bën ato, kemi thirrë këtë se atë në telefon. Shtruhet pyetja se çka kanë bërë ata për 5 vite. Ma për neve nuk ka qenë kjo e jashtëzakonshme në atë kuptimin që ka ndodhur për herë të parë, duke ditë që ka ndodhur disa personalitete të tjera. Është arrestuar zoti Fatmir Lima, është arrestuar Hashim Thaçi, është arrestuar Agim Çeku, hera dytë që është zoti Ramush Haradinaj, kemi pas arrestimin e drejtorit të policisë së Mitrovicës. Kështu që ne mendojmë që bisedimet pa kushte kanë prunë këtë gjendje që qlirimtarët tonë të arrestuan në përvente të ndryshme, pa edhe pa fojë në shtete mike, përderisa ato, domethënë arrestimi prej autoritetit franceze është tepër shqetësues, duke ditë që vetë Franca ka marrë pjesë në çlirimin e Republikës së Kosovës, domethënë luftën për çlirim krahas ushtarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, mos prej shtete që kanë njoftë pavarësinë e Kosovës në qysh në ditët e para, kështu që nuk është foja autoriteteve të Francës, po kryekput është foja i qeverisë së Republikës së Kosovës që ka shkuar shumë e papërgatitur në bisedime me Republikën e Serbisë. Çfarë mund të bëj kuvendi ose si mund të obligoj qeverinë e Kosovës për të ndërmarrë diçka urgjente në këtë rast? Po, kuvendi sot do të duhet diskutuar, po na mendojmë që kuvendi nxjerr rezolut, që realisht nuk është mirë nxjerr rezolut, kur ne e dimë që pikërisht për zotin Haradinaj është nxjerr një rezolut edhe në vitin 2004 dhe nuk është zbatuar asnjë pikë asaj rezolute. Veçanërisht për shembull pika e dytë të rezolutës që kërkon që urgjentisht të heken ish ushtarët e UÇK-s prej listës të serbëve. Edhe kjo po bën, domthonë politika shoveniste midis Milošević-it po del që të jetë shumë më e zoja se sa kret njohjet e Kosovës, se sa kret mes dhe se sa vetë shteti i Republikës Kosovës. Ministria e Drejtësisë së Serbisë tashmë ka dorëzuar në organet gjyqësore të drejtësisë në Francë kërkesën për ekstradim të zotit Ramush Haradinaj. Çfarë mund të bëhet tash në këtë rast? Edhe a mund të ekstradohet zoti Haradinaj në Serbi? Ne mendojmë që Republika e Francës nuk duhet ta lejojë zotin e ekstradimin e zotit Haradinaj, duke ditë se zoti Haradinaj, arrestimi i zotit Haradinaj është kryekuput politik, nuk është i drejtësisë, sikur të kishte qenë i drejtësisë edhe na nuk ishim mbledh. Zoti Haradinaj ka dëshmuar luftën e pastër të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe luftën e tij personale, angazhimin e tij, kështu që nuk ka ndaj obligim ndaj drejtësisë, as ndërkombëtare dhe as vendore për këto çështje për të cilat prezanton Republika Serbe. Kështu që na as nuk menojmë ato që zoti Haradinaj duhet të ekstradohet në Republikën e Serbisë. Dhe kërkojmë që shtetet tona, domthonë organat tona të bëjnë më tepër rreth asaj në çështjes. Ministria e Punëve të Jashtme e Francës dje tha se nuk ka lidhje me politikën ndalimi i zotit Haradinaj. Realisht nuk mund na me thonë që nuk ka të bëjë me politikën, kur ajo dihet që është politike, kur gjykata ndërkombëtare e ka shpallë dy herë të pafajshëm, pikërisht për çështjet e njëjta. Prandaj këtu janë krejt fabrikime të Republikës Serbisë, edhe kjo po na kushton edhe neve pasi që nuk jemi të antarësum në organizata ndërkombëtare Interpol dhe Europol. Kështu që këtu janë pasojat. Hyjeni antarë dhe Komisioni për Drejtat e Njeriut, a konsideroni se janë shkel drejtat e njeriut në rastin e Haradinaj? Po, unë konsideroj që pikërisht janë shkel drejtat e njeriut edhe në rastin e Haradinaj. Se domthonë nuk është e arsyeshme, nuk është e logjikshme që fletarestet serbe të aktivizohen kur aty ne kur ata pretendojnë të destabilizojnë situatën në Kosovë. Edhe tani ne edhe organat e tuana domthon e bëjnë një veprim momentin kur kemi një arrestim ose kur kemi një ndodhi, thoj edhe më tepër gati thoj për me të rreg vëmendjen prej shumë të këqija që kanë sjell bisedimet me Republikën e Serbisë. Dhe na mendojmë që bisedimet me Republikën e Serbisë nuk kanë filluar për me bën shefin Serbisë, po kanë filluar si dy shtete fqinje të normalizojnë marrëdhënien. E realisht nuk është bërë asgjë në atë drejtim. Kështu që na presim që urgjentisht të ndërprehen këto bisedime dhe të kthehet reciprociteti dhe Republika Kosovës të ofron dëshmitë e sajna për dëbamat, për masakrat, për gjenocidin që Republika Serbe ka ushtruar ndaj qytetarëve të Kosovës. Vetëndosja dhe AK-s dorëzuan kushtetuese ndryshimet
ligjore për veteranët. Pse Nisma nuk ishte pjesë e këtij grupi? Nuk është një arsye pse ne sjem, ata e kanë filluar dhe na e kemi kundërshtuar atë projekt ligj. Unë jam mentor edhe Komisionit për Shëndetësi, Punë dhe Mirëqenie Sociale dhe ka qenë shumë shqetësuese edhe mënyra se si ka ardhur ai projekt ligj. Ne e dimë që edhe ligji që ka qenë, ligji aktual, nuk ka qenë i kënaqëm për veteranët e ushtrisë lirëtorë të Kosovës, po ky tani ka ardhur edhe në mënyrë edhe më jo të mirë. Ne kemi prit 5 orë gjysmë që të na vjen komision. Edhe në momentin që ka ardhur në komision, më i lexuar dhe më kalon seancë. Kështu që ne kemi unë personalisht kam konsideruar dhe kam deklaruar që me qenë i prall edhe është bukur problematike me lexuar ja tha kuptim. Leje më një ligj që ka të bëjë me shtresën më vitale të Republikës së Kosovës, me qytetarët më të shenjtë të Republikës së Kosovës. Kështu që për neve është i papranuar shumë ai ligj, ai ka kaluar, nuk e di se si do të shkojmë ato tje. Nuk ka arsye të veçantë pse na s'e kemi përkrohur, po kanë filluar ato dy partitë edhe domthonë jim kundra mënyrës së ardhes së propozimit, po edhe ligjit të amendamentit që i ka brenda. Çfarë po ndodh me veteranët? Kur mund të ulet ky tension një herë me lista tash edhe me kategorizimin? Po ky tension i shul shumë mirë sikur organet tona kishin punuar drejt. Edhe të kishin kryer punë me ku. Domthonë veteranët tonë, mas 18 viteve dhe më mas luftës, ende nuk kanë ndaj mbrojtje ligjore. Domthonë është një vit që kanë filluar një mbrojtje ligjore. Jo dini edhe ato që edhe të çështja pagesë, herë janë paguar, herë janë paguar, ka buxhet, herë s'ka buxhet. Ata në projekt ligji që erdhi me arsyetimin që nëse na nuk e votuan në mënyrë të përshpejtueme, do e humbin disa donacione të bankës monetare ndërkombëtare, fundit monetar ndërkombëtar. Kuvendi prit të ketë para vite edhe marrëveshjen për përcaktimin e kufirit me Mualin Azi. A beson se brenda aktiviteti mund të përfundohet kjo çështje? Ne mendojmë se marrëveshja se si është nuk duhet cilët guvend, se ka kaluar një vit, jo e dini se sa vështirësi kemi pasur gjatë vitit që kaloi me atë marrëveshje, ne nuk kemi tokë për të humbur, ne e dimë që gjitha luftat bëhen për territore, e jona mas lirimit dhe mas atin të falim tokë, ne jemi për përcaktim të demarkacionit, po jo në formën se si është në njën se si është pro. Dhe fatkeqësisht që kuvendi është anashkaluar në të gjitha marrëveshjet ndërkombëtare. Shumica marrëveshje ndërkombëtare nuk kanë ardhur fare në kuvend. Ka deklarime edhe prej deputetëve të koalicionit se ky koalicion është do të jetë afatshkurtër. A besoni se do të shkohet në zgjedhje nacionale të këtij viti? Ne besojmë që duhet të shkohet në zgjedhje nacionale sa më shpejt, edhe sa më e shkurtër që të jetë kjo çevrisje është shumë më e mirë për qytetarët e Republikës së Kosovës. Kështu që ne mendojmë që edhe ka shkuar kohë gjatë. Se është një qeveri që ka bërë shkelje të kushtetutës, është një qeveri që përkundrazi e ka ul mirëqenien sociale, e patëm edhe rastin e testit PISA, domthonë gjitha porët e shtetit ne kemi dështuar gjatë qeverisjes së kësaj qeverie. Faleminderit shumë zonë Abdiçi. Faleminderit për ju. Shkëputemi me një blok publicitar dhe kthehemi në pjesën e dytë të kontaktit.